Via më e gjatë bregdetare në detin jon, primë shumë se 7 kilometrash, gjendet në fshatin e Borshit. Deti dhe mali pran, duket si kur krijojnë formulën e duhur për të joshur turistët që të zgjedhin këtë vend për të pushuar. Bukuritë natyrore ku mund të veçohet ujvara e fshatit, një ndër asetet më të preferuara të zonës. Deti i pastër dhe qetësia janë arsyet kryesore përse vizitorët e shumë që vijnë tërhiqen pas kësaj zone piktoreske. Vi pret par, këtu në Borsh, vi nga rruga e re që është bërë tani, kam marrë për një orë e çelëk nga Vlora dhe këtu. Jam shumë i kënaqur, qoftë me ushqimet, qoftë me popull, më bëhet qefi, sa kanë arsye vjet të vinë dy fiçi, tre fiçi, ta shijojnë këtë vend se është vendi i mrekullueshëm. Shumë bukur, shumë qetësi. Po çfarë ju pëlqen përveç qetësisë këtu në Borsh? Ujti është shumë i pastër. Njerëzit janë shumë të mirë, të edukuar, kulturuar, ambientet pastra. Jemi nga Kuksi, jetojmë në Londër, kemi disa vite që vim në Borsh. Është qetësi, ushqimi i pastër, quality people, njerëz të zgjedhur. Mirë, ja kalojmë mirë. Unë jetoj në Itali, po kam prindër shqiptar. Është hera e parë që vini këtu në plazh? Jo, vi çdo vit. Uji është kristal, shumë i bukur. Duket si në Itali. Edhe më mirë se Italia ca herë. Borshi, fal natyrës dhe vijës së gjatë bregdetare në favor, njihet kryesisht për thithjen e turistëve familjar, të cilët ndikohen nga çmimet e lira, qetësia dhe pastërtia.